Ama, përtej vorbullës atmosferike, ndryshimit klimatik, sasisë reshjeve, që në 4 ditë ishte sa mesatarja e muajit janar, pra e 30 ditëve reshje në 5 vitet e fundit, faktori njerëzor ka peshën e vet. Ka peshën e vet për mirë ose për keq. Njësoj siç edhe infrastruktura ka peshën e vet për mirë ose për keq. Jo për t'i ndalur, por për t'i bërë më të kontrollueshme këto masa të jashtëzakonshme reshjesh, dëbore dhe prurjesh. Ndërkohë që ne si qeveri jemi të qartë për nevojën e vazhdimit të investimeve në sistemin mbrojtës të vendit, unë nuk e di fare sinqerisht se si i bëhet harbutërisë ekstreme ndaj natyrës që manifestojmë orë e çast ne si popull. Po, troç, ne si popull. Prurjet marramendëse të plastikës nga lumenjtë në këto raste janë të frikshme, janë të neveritshme, janë kriminale në kuptimin e plotë të fjalës. Hedhja rrugëve e shisheve dhe qeseve plastike si të ishte ky vend jo atdheu ynë i përbashkët por një kosh plehrash në një territor që s'na përket me të cilin s'kemi lidhje. Ku kudo ku na teket lëshojmë si lopa bajgat mbetjet e konsumit tonë, është diçka që e mbulon tamam me bajga flamurin e pavarësisë sonë si shtet, librin e historisë të përpjekjeve tona shekullore si komb për të jetuar në shtetin tonë, fytyrën e secilit prej nesh si njerëz të këtij populli dhe si qytetarë të Europës që mbajmë emrin shqiptar, të cilin e mbajmë me drejt, me krenari në shumë raste, të cilin e ndjejmë me të drejtë si vërtet fjalën kyçe që na bën të ndjehemi krenar kur jemi në stadium, por të cilin e përdhosim, emrin shqiptar. Duke përdhosur Shqipërinë, duke përdhosur natyrën e Shqipërisë, duke përdhosur fytyrën e Shqipërisë. Ne si qeveri dhe si shumicë popullore, sidoqoftë nuk do të dorëzohemi. Dhe do dalim më tej me masa të reja kundër kësaj fuqie, fuqie të errësirës në trurin tonë si milet, duke rritur përpjekjet për sensibilizim, për informim, po dhe për ndëshkim, po ashtu. Por në të gjitha rastet është e domosdoshme që gjithsecili të ftillohet, sepse kjo që ndodh dhe ajo që i bëjmë ne Shqipërisë duke hedhur një shishe plastike apo duke hedhur një qese plastike në rrugë, ka vetëm një fjalë që e përkufizon. Krim.